Të dashur bashkëqytetar, sot bota perëndimore dha sinjalin e parë të qartë dhe të prerë se 30 qershori nuk është ditë zgjedhjesh në Shqipëri. Vendimi i Kongresit të autoriteteve rajonale dhe lokale të Këshillit të Evropës për të anulluar dërgimin e delegacionit vëzhgues për farsën elektorale që po tenton të zhvilloj Edi Rama është fakt kuptim plot se me 30 qershor nuk ka zgjedhje në Shqipëri. Për herë të parë nga rënja e komunizmit, Këshilli i Evropës ka vendosur të mos dërgojë delegacion vëzhgues për zgjedhjet, pavarësisht ftesës që i ka bërë qeveria shqiptare. Këtë vendim Këshilli i Evropës e ka marrë jo sepse ja ka kërkuar opozita, por sepse 30 qershori nuk është ligjërisht ditë zgjedhjesh në Shqipëri. Ky është një vendim qartësisht politik, sepse tërheqje nga Këshilli i Evropës nuk ka patur as për zgjedhjet zhvilluara në zona konfliktesh të armatosura apo konfliktesh civile nga Ukraina në Gjorgji, nga Armenia në Azerbajxhan apo dhe gjatë konfliktit të armatosur në Maqedoni. Duhet mbahet parasysh se Këshilli i Evropës është institucioni kryesor i monitorimit të zgjedhjeve vendore në Europë. Tërheqja e Këshillit të Evropës, institucionit kryesor europian të mbrojtjes së të drejtave të njerëzit dhe demokracisë, është distancim i qartë nga votimet farsë, një partiake, antikushtetuese dhe antidemokratike që kërkon të bëjë Edi Rama. Zonja dhe zotëri të dashur bashkëqytetarë, në Shqipëri nuk ka dhe nuk ka për të pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme për aq kohë sa Edi Rama është kryeministër, për aq kohë sa kriminalet e politikës dhe të bandave që vodhen zgjedhjet në Durrës, Dibër dhe gjithë Shqipërinë të dalin para drejtësisë. Votimet e 30 qershorit janë nul, janë dhe do të jenë zero. Ato janë tentativë për grusht shteti i Edi Ramës për të rrëmbyer gjithë qeverisën vendore të Shqipërisë me të njëjtat banda dhe me të njëjtët kriminal që vodhi edhe zgjedhjet e vitit 2015 dhe të vitit 2017. Opozita dhe qytetarët janë në këmbë në mbrojtje të kushtetutës, në mbrojtje të demokracisë. Ne nuk do të lejojmë votimet paligjshme dhe farsë. Nuk do të lejojmë që në Shqipëri të instalohet përfundimisht regjimi autokratik kriminal i Edi Ramës. Nuk do të lejojmë që Edi Rama të shkojë deri në fund planit tij kriminal për të mbajtur me dhunë pushtetin dhe për destabilizuar vendin. Asnjë hap pas. Ne do t'i dalim për zot Shqipërisë, demokracisë dhe rendit kushtetues. Ju ftoj të jemi bashkë, ju ftoj të jemi të vendosur në këtë betejë vendimtare për të ndalur rrëshqitjen e vendit, të armës tuaj dhe të fëmijëve tuaj në humnerën e diktaturës së krimit. Për të hapur të gjithë bashkë rrugën e shpresës, ndryshimit të thellë dhe të vërtetë për gjithë ju. Ju siguroj se fundi i Edi Ramës dhe regjimit të tij është pranë. Bashkë kemi mundësitë, bashkë kemi forcën ta nxjerrim vendin nga gremina ku ka rënë, sepse ne jemi shumica. Ne jemi të bashkuar dhe më të fortë se kur në betejën tonë për Shqipërinë si gjithë Europa, për Shqipërinë e gjithë shqiptarëve. Ju faleminderit.